Pak edhe vetveten që mi ofru krejt që me gjetë një farë solucioni me dalë për kësaj situate, e kjo më çon te qajo që thash në fillim, që këtu nuk ka mundësi presidentja me bo një zhbllokim përveç Gjykatës. Po nëse e kish thirrë Nismën, ish dasht me thirrë edhe Guxo. Këto në fakt, Nisma prap është. Po gjo nuk harxhon, gjo nuk harxhon atë në parim. Po, tash shkon Kurti edhe Donika Gërvalla, tash është pak. Në fakt, në rastin e Donikës edhe Kurtit, bën edhe mos me shku se ata janë unison, funksionojnë si një trup, janë si vëllezërit siamez. Kurse morët njëri të shti tjetri. Po me gjithatë në rastin e Limajt edhe të Haradinajt, menaj që o dasht me ftu ma situatës e cila është kriju. A mendoni se ka mundur të jetë e qëllimshme kjo mungesa e ftesës ndaj këtyre, ndaj Nismës edhe ndaj Guxos? Kështu, tash, me desh nga petku i presidentes, na e dina kush është Vjosa Osmani, a din? Kështu, me përdor një term pejorativ, ja ka ngu LDK-se, ja ka ngu Albinit dhe s'kalon, dhe më thonë, nga Hugo Chavez u kthyn Hugo Boss, e na e dim kush është Vjosa, a din? Po tash e mo në qatë pozicion, e që thojnë, ale ta hano ma zez, a din, dhe ta krynë edhe këtë farë pune. Po, është presidente e Kosovës. Jo, nëse se më hova. Edhe e ka detyrë. Jo, unë njëherë e gjvesha nga petku i presidentes edhe po flas sepse në qofë se ti bohesh presidente, ti je po i njëjti, që asnjëherë nuk e konë unifikus, e konë përçarës, dhe e dina qysh kam rrit deri te ajo. Ideja është që për me dasht edhe me pas vullnet, me zhblloku situatën, dohet nashta me thirrë edhe Duda Balën, edhe Veton Berishën, edhe Listën Srpska, edhe krejt mi grumbullu, edhe me bo një hap, në qofë se ti mendon për interes të Kosovës. Po këtu nuk është. Për Duda Balën pajtona, se ish dasht mi thirrë ata, se ata janë pjesë e kuvendit. Jo Duda Balën, po minoritetet. Minoritetet jo serbe, minoritetet serbe edhe kështu në tërsi me bani një farë pajtimi për me kalu që të ngërç, sepse për një me në funditës u bo më horve, a din, kur nalesh e analizën, pa dasht. Horë, po na jemi edhe të ke pasoja, 100 pasoja tjera, dhe më thonë, nuk ka pasojat, mo pasojat i kena harru. Mo pasojat i kena harru. Po na kushtojnë, po na prekin neve në More me rëndësi është ai në Stuttgart është i kënaqur. Nuk ka problem. More problemi është që mos të bëhemi horë deri në qatë moment që njerëz na shohin si shtet i ri edhe të dim një herë me kalu një krizë vetëm, pa marrë pjesë Quinti.